Pako e dytë fiskale tani më ka hyrë në procedurat e miratimit dhe kjo ka sjell një atmosferë dukshëm më pozitive tek biznesi të vendit. Me të drejtë, ata shpresojnë se benefitet që do të vinë me të dukshëm do të ndikojnë në stabilitetin e tyre afarist, duke u mundësuar një konkurrencëshmëri më të madhe dhe perspektivë më të qartë. Varësisht nga fush veprimi edhe pritjet për përfitimet e dallojnë njëra nga tjetra. Sa i përket pakës së dytë fiskale, do të thonë kemi parë ato që e kanë parë të gjithë, do të thonë që është prezantuar në media, që do të thonë do të ketë ndryshime që për bizneset, prodhuese dhe për punuese vendore do të ketë jashtëzakonisht përparësi të mëdha dhe benefite të mëdha nga aspekti i përfitimeve ekonomike. Mirë, po krejt kemi varet nga mënyra se si do të shkruhen udhëzimet administrative në bazë të cilave do të thonë implementohet pakë e dytë fiskale. Qoftë ajo do të thonë për lirime doganore për lanë të parë, qoftë te shkallëzimi edhe i TVSH-s përsëri edhe restrukturimi i produkteve në bazë të shkallëve të TVSH-s, të jenë disa produkte që kanë shkallë TVSH-s 8% tash do të bëhen me 0, disa që kanë 18 kthehen në 8%, do të thonë udhëzimet administrative në ato që e përcaktojnë se si do të thonë do ecë tutje pakë e dytë fiskale. Mirë, por në parem shihet që është do të thonë një politik mjaft e qëllueshme ekonomike në veçanti për prodhues vendor, qoftë si edhe për bizneset që merren me tregtim të produkteve, mirë po në veçanti për ata që merren direkt me prodhim dhe që furnizohen me lëndë të parë nga vendet jashtë Kosovës, ose për ata cilët nevojitet që derivatet e naftës ose mazutin ta përdorin si lëndë të parë për si burim energjie, për prodhim, për shembull largimi i akcizës së mazutit në blerje, do të thotë shumë për prodhues vendor, për shkak se ne deri më tani, edhe pse mazuti ka qenë i liruar kur është destinuar për prodhim të produkteve, domethënë primare. Mirë, por neve na është dashur që të kryjmë procedura të jashtëzakonisht ndërlikuar administrative në doganën e Kosovës për me rikthy akcizën apo me rimbursu akcizën që e kemi paguar fillimisht për mazutin që e kemi përdorur. Ju përdorni edhe amballazh për prodhimet që keni? Simbas asaj që kemi ndëgju deri tash, domethënë edhe pjesa e ambalazhimit të produkteve, domethënë do të lirohet nga taksa doganore dhe TVSH-ja, që do të thotë që do të jetë një kost shumë më e lirë e furnizimit me ambalazh, që një kostësh do të reflektojë edhe në zbritjet e çmimit të produkteve që na i ofrojnë për konsumator, po do të jetë një lehtësi domethënë për neve që të kemi mundësi që të arrisim cilësinë edhe cilëtinë e ambalazhës. Po, sigurisht, tani në që se bajmë një përmledje të asaj që u tha, këtë kjo do të ndikoj edhe në konkurencëshmërinë e prodhuesit vendor, kashi të gjitha atyre importeve që na vinë. Me thonë drejtën, kjo është një mbështetje jashtëzakonshme, për shkak se vetëm nëse lirohemi nga dogana dhe të vëshëja, që realisht ka pas një kost rreth 30% të furnizimit, qoftë me ambalazh apo produkte tjera lanë të parë, i bie që ne, domethënë, për rreth 20-30% jemi më konkurent në treg me produkte të cilat importohen nga vendet e rajonit, me produkte të njëjta që importohen nga vendet e rajonit. Kjo domethënë ndoshta do të ndikojë shumë pozitivisht edhe tek prodhues, po edhe të qytetarë që do të kenë mundësi që me produkte vendore të furnizohen me një kost të pak më të ulët. Eulona nuk ka vetëm atë segmentin e prodhimit dhe të përpunimit të qumshit, por edhe rritjen e baktisë dhe mbjelljen e kulturave të ndryshme të drithrave. Në këtë segment, çka pritni ju? Po, vetë faktë se furnizimi me makineri bujqësore, që për Kosovën, për vendin tonë, për fermer të vendin tonë, është jashtëzakonisht i nevojshëm, për shkak se mekanizmi bujqësor po ndihmon qoftë në cilësinë e produkteve bujqësore, gjithashtu edhe në rendimentin, edhe në kostën më të ulët prodhimit, për shkak se ne ballafaqohemi me një mekanizëm të vjetërum, të shkatërruar nga lufta dhe nga pamundësia financiare, mu financu me makineri, do të thonë me blerjet makinerive të reja. Do të thonë tash vetë fakti që nuk përfshihen në doganë dhe të vëshën makinerit bujqësore, tek ne do të ketë ndikim shumë pozitiv, do të mundohem dhe më thonë të furnizohemi me makineri të reja bujqësore, me qka do të arrisim nivelin cilësin e prodhime, do të ulim kostën për prodhimin e kulturave bujqësore, gjithashtë është me rëndësi të cekët se edhe largimi, dhe më thonë, lirimi nga taksat doganore, i makinave dhe linjave të përpunimit, shambull, në industrinë përpunuse, ka një mundësi që industrit përpunuse në Kosovë, qoftë industria qumshit, apo industria e mishit, apo industrit e tjera, të kenë mundësi që të pajisin me pajisje të reja, cilat kanë një kasët, më thonë, rrëth 30% më të lirë për shkak të lirimin nga taksat doganore, dhe të kenë produkte sa më cilësore që kanë dikon direkt në rritin e konkurrencëshmërisë me produkte cilat importohen nga vendet e rajonit.
në Appetit Group janë të kënaqur me efektet e pakos së parë, ndaj edhe pritjet nga pako e dytë janë të mëdha. Tani me pakon e dytë fiskale, shteti jonë mundet me marë praktikat më të mira si të Evropë, si të rajoni. Ne kemi një eksperiencë personale këto. Appetiti është kompani që operon edhe në tregun e Kosovës, gjithashtu në tregun e Maqedonisë. Qysh këtu mundemi me i pa në diferencat e politikës ndaj qasjes bizneseve. Në implementimin ose në qysh si me thonë krijimin e një pako të re funksionale, efektive për bizneset, ma mërmendja që rasti i Maqedonisë është rast që mundet me undjek, duke ditë që Maqedonia sot rangohet në njërin prej vendeve më të larta të të bërit biznes. Ne kemi rasin personal, si që isha duke thonë më herët, kur të njëtin mish, land të parë që ne importojmë këtu, importojmë edhe në Maqedoni, këtu paguim 18% të vëshë, atje paguim 0. Kjo është edhe njëna prej kërkesave biznesit tonë që landa e parë, taksa doganore të landës parë ose të zvoglohen ose në rastin më të mirë edhe të eliminohen farë. Sigurisht që mund të ndikon në konkurrencëmërinë edhe në prodhim, në stabilitetin e afarizmit. Absolutisht po, ndikon direkt në vetë kostën e prodhimit. Na ndihmon që edhe neve të shesim më lirë për këtë popullat që realisht po kalon ditë vështira ekonomikisht. Po gjithashtu edhe për synimet tona në zgjerimin rajonal, në zgjerimin e biznesit, edhe në nuanca evropiane. Besojmë që na bën shumë konkurus, besojmë që na bën shumë të fort nga shime me industrit respektuese, si që janë për shembull industrit në shtetin e Bosnës, në shtetin e Kroacisë, që realisht ne kemi shumë produkte të tyne që vinë këtu dhe pak a shumë shesin në të njëjtin çmim si që i kemi neve këtu si prodhues vendor. Është edhe një prej rekomandimeve të Ministrisë Tregtisë, gjithësisht agjencisë Kiesa, ftesë bizneseve që të konkurojnë që për të zhvilluar faktikisht për të certifikuar për eksportën në vendet e bashkimit evropian. Si që nërë qështë, keni interesim ju të certifikoni për eksport? Absolutisht që po, është njëna prej objektiva dhe synimeve kryesore të kompanisë tonë qysh prej fillimit, themelimit të kompanisë. Ne vetë se kemi fillu me certifikimin e produkte, jemi në të certifikuar me standardin e HACCP, jemi të certifikuar me ISO 22000, jemi në përfundim të certifikimit me halalin. Po, është edhe një përkrahje prej KIESO-s që finanson bizneset e interesora që të certifikohen me certifikatat e Bashkimit Evropian. Duke ditë që tregu i Bashkimit Evropian ditë jetë shumë burokratik, shumë protektiv ndaj prodhimeve të tyre, hapi KIESO-s është një hap real, një hap që duhet të ndodhte herët avonë. Shqyrë që pëndodhë tani dhe që ne si biznese që synojmë tregun e respektiv të ta përdorim si mundësi, ta përdorim si ndim që shtetë e frëndaj prodhimit tonë. Edhe në Sfit Pop, si pjesë e industrisë konditore të Kosovës, mirë presim pakun e dytë fiskale, nga se janë të lidur ngusht me importet e lëndës së parë dhe të ambalajit. Fatkeqësisht të gjitha landat e para jemi të detyruar me i importu. Importimi është një storje në vete, e cila ka problematika në vetë. Mas pari çmimet të furnizuese, transportimi, doganimi, taksat e nalta dhe kështu me radhë. Po tani, qeveria ka nisë procedurën për startimin me pakun e dytë fiskale, e cila bizneseve prodhuese në vend do të sjellë shumë lehtësime. Ashtu së paku është paralajmëruar. Po, keni informacione ju, çka kretë ose çka pritni nga kjo paku?
Ne kemi ndëgju në përmjet mjetëve të informimi që pakoja e dytë fiskale do të lansohet nga janari i vitit 2018. Shpresojmë që do të na jetë e ndihmës shumë e madhe për prodhimet tona. Mirë po, e kemi një dertë në këtë historia që saksisht ne si prodhuse ende nuk e dim se cilat produkte apo cila lande parë do të lirohet nga taksat. Sigurisht me uzimet administrative që ashtan se do të duhet të përfundonin këtë mëjë, do të përfshien të gjitha ato lande që keni nevojë. Ne jemi në ankth të pritjes, të jemi shumë i sinqertë, se çka do të përmbledh ky udhëzim administrativ. Shpresojmë që do të jetë një gamë më e gjatë, sepse prodhimtaria është shumë komplekse, ka shumë elemente për derisa të vijë deri te produkti final. Deri tash në pakon e parë fiskale ne kemi pas një lehtësi të në këtë rastin ton të disa landëve të para. Mirë po aty nuk janë përfshirë të gjitha, sepse si breng ma e madhe e jonja ka qenë paketimi. Paketimi nuk ka qenë i lirum nga taksat doganore, them kushtimisht kështu, e cila neve me nëherë në ka kriju automatikisht probleme në konkurim në tregun e jashtë. Nga na tjetër në Elnor, që prodhon mobilje të ndryshme dhe birën Prishtina, vlerësojnë se këto masa mund të japin mbështetje më të madhe për bizneset. Edhe ne presim që kjo pako re fiskale, hartusit ligjor të kësaj pako të re fiskale, kanë marë parasysh nivelin e zhvillimit ekonomik të kompanive prodhuese, nivelin e konkurrueshmërisë në treg, e raportet e deficitare që i ka Kosova me tregun e huaj, dhe kanë marë parasysh e zhvillimet dhe profesionalizmin e kompanive vendore si dhe ngritjen e cilësis dhe të konkurrueshmërisë së produktit vendor në përgjithësi. Në të gjitha fushat, gjitha kompanitë vendore e kanë mëri një nivel të lartë, për më së më thonë një nivel krahasues me regionin edhe me dhe barabart me vendet e bashkimit evropian për ka cilësia. Na presim nga qeveria që t'i ketë parasysh këto zhvillime dhe të ndryshoj ligjet në favor të favorizimit jo në kuptimin financiar të produkteve vendore, mirë po të favorizimit të produkteve vendore në kuptimin moral. Sepse e dim që në Kosovë 90% e gjitha produktet që ne blejmë dhe që ne i shohim në markete janë import. Mirë po, ky balanc tregtar po shkon duke ndryshuar dhe presim nga qeveria që paralel me këto ndryshime të ndryshojë edhe politikat për favorizimin e produkteve dhe prodhuesve vendor. Po cilat lehtësime, për shembull se flitet mjaftë do të lironi prej lëndës së parë, prej ambalazhit, faktikisht bëhet fjalë për taksat doganore, po tek ju? Është bëhet fjalë si ka me pas lirime të tilla, disa nga to kanë ndodhë, nuk janë në kuptimin e plot të fjalës lirime, por janë shtyrje për një afat caktuar kohor, të vësheja për lëndë para, e cilë nuk paguhet tash avans në kufi, po paguhet me rastin e shqitjes e pas shqitjes 30 ditë pas. Mirë, por na presim nga qeveria që të ndryshojnë edhe gjana tjera, për shembull në industrinë e pijes dhe në industrinë e birrës konkretisht. Presim nga qeveria që të bëjë përshkallëzimin e normës së akcizës në sasitë e alkoolit në produkt. Momentalisht është përshkallëzuar, po ajo shkallë është aq e vogël sa kompania ime dhe kompani tjera e plotësojnë muajin e parë të aktivitetit ekonomik. Presim që kjo shkallë ose të rritet ose të bëhet kuotizimi. Qa nën kupton kjo? Nën kupton duke pasur parasysh konsumin e gjithë mbarshëm të vendit, të vendoset një kuot duke u bazuar në prodhimin e gjithë mbarshëm që kanë kompanit vendore dhe pjesa tjetër të lejohet të hyjë nga importi, gjithmonë me një taks, si kur aplikojnë vendet e rajonit, jo taksa ekologjike, ose taksa në qelq, ose taksa në ambalazh me këthim, ose ka forma dhe variacione cila mund të aplikohet, pa e ngarkuar edhe pa e cenuar, më sa anë asë ceftën në të cilën thirën asë shumë qeveria jonë. E na ende nuk jemi të gatshëm për më sa anë konsideroj edhe 15 vjetë. Kështu që për këto 15 vjetë të arshëm, mundën mu bo pak politika favorizuse në favor të prodhuesve vendor, të cilat nuk do të thotë që do të jenë fikse, po do të thotë që me kohen
duke eliminue pengesat dhe barierat, ti eliminojmë dhe ato, dhe kur jemi të përgatitur për hyrjen bashkimin evropian, edhe ne do të jemi me gjitha ligjet sikur bashkimi evropian. Një gjë mos ta harrojmë, vendet e regionit, për shembull që Shqipnia konkretisht, Shqipnia e ka të përshkallëzuar akcizën e prodhuesve të pijeve alkoholike dhe të birrës, domethënë e ka një normë që prodhues të vegjel edhe të mesëm që kanë kapacitet prodhues deri në 200.000 hektolitra në vit, e kanë 360 lek akcizën për litrë të alkoholit pasër që nënkupton 3 euro e pak ma shumë. Kurse ne në Kosovë, si unë si i prodhoj 10.000 hektolitra, si a i si i prodhoj 2 milion hektolitra, e kemi akcizën 8 euro për litrë të alkoholit pasër që është plotësisht e pa barabartë, plotësisht dekurajuse për të prodhuar në Kosovë. Automatikisht jeni në pozitë pa barabartë? Automatikisht unë jam në pozitë plotësisht pa barabartë me konkurencen, ose me Heinekenin, ose me Budweiserin, ose me cilën do birë të importit. Ko më parë u miratu një vendim, ose i mori vendim kryeministri që të lironi nga ajo taksa ashtu quajtur e ujit, sa do të ndikoj kjo në afarizmin, sa mund të ketë implikim financiar të kë bizneset e juja? Si që dini, unë jam edhe një ndër themelues të klubit prodhuesve të Kosovës. Pjesëmarrja ime në klub nuk ka pas ndonjë ndikim sa i përket asaj ose sa i përket pritshmërive për atë taksën ujore. Ajo ka qenë një taksë e akumuluar nga e cila kanë përfituar vetëm 3 anëtarë të klubit të bizneseve prodhuese të Kosovës, kurse krejt tjerët janë jo anëtarë që kanë përfituar nga kjo taksë, për të cilën ne kemë konsideruar gjithmonë se ka qenë një taksë e paragjykuar dhe e pa menduar mirë, gati ka qenë barabart me çmimin e metrës kub të ujit që konsumojmë për anvisni ose për në shtëpit tona. Dhe rrjedhimisht, në bazë të asaj kuote që ka qenë e caktuar dhe ati çmimi ashtë e lartë, është bo kë grumbull i madhë edhe pompoz i të hollave që e akuzojnë kryeministrin Haradina se ja u fali bizneseve. Kjo nuk është falje. Ajo është deklaru vetë, jemi deklaru edhe ne në takimet që kemi pas me to. Ma mirë është bizneseve me ju falë dishka edhe me ilonë mu zhvillu, sesa me ingulfat edhe me ishtimu mbyllë. Sepse biznesi mbyllët kur nuk ka përfitim ekonomik. Ministri i Financave ka paralajmëruar që gjatë muajit e tërë do të përfundoj me punën në hartimin e udhëzimeve administrative, me cilat do të mundësohet edhe zbatimi i kësaj pako të dyjet fiskale. Jeni në komunikim, jeni në kontakt në hartimin e këtyre udhëzimeve administrative? Po, ne si klubi prodhuesve të Kosovës jemi maksimalisht të angazhuar, pasi që na u ka ofruar në kuadrë të kryeministrisë edhe zyrja e klubit prodhuesve, ne çdo ditë ekonomistat dhe juristat tonë jënë duke përpiluar draft ligje, draft amandamente dhe duke i dhënë qeverisë dhe ministrave përkatës dhe digasterëve përkatës arsyeshmëritë ekonomike të ndryshimeve që ne propozojmë të bëhen. Asërjeti tregtar nuk është pa pritje për përfitime nga kjo pako fiskale. Atëre, kur flasim për krahjen që jep qeveria për bizneset në vend, ju si një tregtar, si e vlerësoni për krahjen që ka 10 tregtar, bizneset që meren me tregti nga qeveria? Po sa i përket për krahës qeverisë, për bizneset, përgjësi në komunën tonë, po edhe në Kosovë, deri me tani ka qenë për krahë shumë e vogël. Arsyeja është kjo, për shembull, po ta importosh ose ta eksportosh një mall pej Kosovës ose ta qash ose ta prushtu, ma le di bëj pishteteve tjera se sa për shembull pej Shqipërisë. Na kishëm pas dëshirë që qeveria jonë të erë një përkrahje matë madhe për prodhusit vendorë, ose për prodhime tona. Po, konkretisht, qka? Sepse vazhdimisht ka probleme si në import, si në dokumentacion, si në përkrahjen financiera të themi edhe me kredinat të ndryshme. Po, sa i përket kredinave, kredinat për biznes në Kosovë, pip mas lufës dherë me tani ka qenë diçka ekstreme, kanë qenë shumë baja. Me gjithë se une jam në kreditim, sidomos në bankën kombëtare, tregtare, tash pa ka shumë janë ullën, kamatat po apet janë shumë të mëdhaja. Sa i përket shteteve në zhvillim që i kemi në përëndim për shumë Gjermaninë, Zvicrën, Hollandën ato, e kanë një përkrahje për biznese shumë të mirë, kurse të na është
përkrahje jo e duhur për bizneset në Kosovë. Sa i përket monave, këtu për shembull në Kosovë është një problem që përkrahja e prodhuesve vendor si nga tregtarët, si nga shteti deri më tani ka qenë dikun shumë e vogël. Po si është puna me çështjen e sigurimit të mallrave për cilat ju keni interesim për shembull? Ka problem me importe, ka problem në qasje deri tek ato mallra? Po kemi probleme me importe, për shembull është du ta marr një shembull, malete bjen një mall për shembull prej Maqedonisë, Serbisë ose diku tjetër se sa që e bjen prej Shqipërisë. Herë ka edhe probleme, që shembull ta morëm, unë e kam një problem me gjithse jam adhurus i prodhuesve vendor. Dikun mbi 1.500.000 euro kom bo qarkullim për 9 muaj vetëm prodhime vendore, si ma statistikave që i kemi në Plus Market, por une nuk kam mundësi që për shembull ta morëm Coca-Cola. Unë Coca-Cola nuk e moj që mbushet në zemun, por e marë Coca-Cola për Shqipëris, por nuk kam mundësi ta marë drejt për drejt ku prodhohet në Tiran. Arsyeja ku është këto, me siguri e din edhe qeveria. Unë nuk du të flasë ma tepër se kush e qysh shkon kjo punë. Tash unë e kisha pos dëshirë që me parën teme që të shkoj edhe i lirë të blej mal, jo vetëm Shqipëri, po kudo që të shkoj. Me siguri këtu do tjetë dikun një monopol, po kush e ka nuk e di. Po, tani qeveria ka pararemuar dhe pakun e re fiskale ku shumë atë për rëndësi jepet prodhuesve vendor e ma pak rjeti të rektar, po mi thëtë edhe rjeti të rektar ka nevoj për përkrahje. Besoj se po, ta që tutje, pensi ka fillu që viri e rej, ma mërmenja që do tjetë një përkrahje, shumë e mirë, do të lesohen edhe biznise, do të lesohen edhe prodhues vendor, edhe tregtar të gjithë, ma mërmenja që do punojmë shumë e mirë. Pra udhëzimet administrative me i thëte janë ato që do të bëjnë për kufizimin e lehtësimeve për bizneset, nga jo që është thënë, lirohen nga tatimi doganor lënda e parë që shfrytëzohet në procesin e prodhimit, gjysmë produktet të cilat të përdore në proces të prodhimit, të gjitha linjat e makinerive prodhuese dhe pajisjet e teknologjisë informacionit. Po ashtu, lirohen nga tatimi akcizës të gjithë prodhuesit për të gjitha burimet e energjisë të cilat përdoren si lëndë ndihmëse në procesin e prodhimit, siç janë mazuti, gazi dhe nafta. Po ashtu, është propozuar udhëzimi administrativ për shënjimin e miellit, i cili vendoset në qarkullim të lirë në tregun e Republikës së Kosovës.